Papa Bali i 6 është shpallur shenjtor të dielën bashkë me arkipeshkvin e ekzekutuar të El Salvadorit, Oscar Romero. Giovanni Battista Montini, një kardinal nga Italia veriore, u zgjodh papë në 1963-in dhe mbajti fronin e Shën Pietrit për 15 vite, në një periudhë të vështirë për Kishën Katolike Romane, kur shumë besimtarë dhe priftrinj ju bashkuan rebelimeve populiste të Perëndimit. Papati i tij u shënua nga një sekularizëm në rritje dhe një liberalizim i moralit, ndërsa polarizimi i politikës së luftës së ftohtë bëri pak për të lehtësuar drejtimin e Kishës nga ana e tij. Sidoqoftë, Papa Pali i 6 konsiderohet si një nga shembujt e ndjekur prej Papa Franciskut, një njeri i thjeshtë në shumë mënyra, të cilit Papa Argentinas i referohet shpesh. Rruga e Papa Palit të 6 drejt shenjtërimit nisi në 2013-ën, kur u miratua dhe mrekullia e parë e tij, shërimi i një fëmije të palindur ende në 2001-shin në Shtetet e Bashkuara, që rrezikonte dëmtime serioze të trurit. Pasi u shpallën shenjtor Papa Gjon Pali i 2 dhe Gjoni i 23 në 2014-ën, Papa Francesku kanonizon tani dhe Papa Palin e 6 në një ceremoni në Vatikan.